Pas asaj që ndodhi në veri të Kosovës, sipas kryeministit Maqedonas Dimitar Kovacevski, ekziston një lloj agjende se dikush dëshiron ta shoh rajonin e trazuar. Ai tha se për fat të mirë ka politikan që duan ta shohin rajonin në Bashkimin Evropian. Moram da izrazam ushte jednash golema zagrizhenost. Osuda na to što se sluči. Edhe një shpresë shqetësimin tim për atë që ndodhi në veri të Kosovës, sepse ati u vra një polis që ishte pjestar i strukturave të sigurisë së shtetit. A ishte një akt i dhunës që askujt nuk i duhet dhe i cili nuk sjell shqetësim vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin. Duhet hetimi më njëhershëm për të parë autorët, motivet dhe urdhëruesit e këtij akti negativ që ndodhi në fshatin Banjsk. Ministri e mbrojtjes së Maqedonisë së Veriut, Slavjanka Petrovska, tha se autoritetet maqedonase po e përcjellin me vëmendje situatën në Kosovë, jo vetëm si fqinj, por edhe si antare e NATO-s e pranishme me trupat e saj në mision në Kforit. Kako ministrka za odbrana, absolutno go osuduvam napadat na kosovskata policija. Si ministre e mbrojtjes e dënoj sulmin dhe policisë së Kosovës dhe shpreh ngushëllime për familjen e policit të vrarë. Edhe Beogradi dhe Prishtina duhet të punojnë për dialogun, derisa nuk bëhet shumë vonë. Situata në Kosovë dhe në të rajon është prioriteti Maqedonisë së Veriut, që të jetë e qetë me qëllim që të vazhdojnë proceset integruese. Sulmi ndaj policisë së Kosovës e kanë dënuar edhe të gjitha partitë politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut, duke cilësuar si akt terrorist dhe sulm ndaj paqes në Ballkan.